Zoti thot që për herë të parë në konferencën e Al-Bahut e ka bërë të publik çështjen e shkëmbimit territorial, vetëvendosja ka reaguar fuqishëm, edhe e ka pa aty një plan. Këtu nuk kanë qenë fjalë guje, këtu kanë qenë pjesë negociatave. Pra, kjo nuk është një dëshirë e Zotit Thaçi. Kjo ka qenë projekt politik, për cilin është investu, dhe ka burime tashmë të bollshme, të cilat e konfirmojnë që ka qenë edhe pjesë e diskutimit me të tjerët. Tash, kur jemi në këtë dimenzion, nëse e pranojmë këtë premis, të cilën, për të cilën është brengos vetëvendosja, edhe e ka shprej fuqishëm kundër, po jo veç vetëvendosja në skenën politike, edhe Lidha Demokratike, bile dhe PDK-ja, edhe pse tha që e ka shpjegu këtë ide, spaku zoti Kadri Veseli ka dalë kundër. Pra, krejt spektri dominant politik i tri partive më të mëdha politike, e pa të prit me shqetësim vitin 2017, edhe që tri vjet është të i rezistu kësa ideje. Unë konsideroj që kur kjo ide ka ronë ujë, kur kjo ide ka ronë ujë, tash kemi hapjën e ideve tjera, që është një zajednicë, të cilën prap jam shumë i brengosur, që zoti Hoti, në një emision televiziv të para 5 ditëve, tha, do të bëjmë zajednicën pikërisht si në vitin 2015, kjo meriton jo vetëm një kritik tashpër, po këtu është kufirja dhe i durimit të popullit Kosovës mu ma mërmendja. Në qëfar kuptimi? Kjo shkon edhe për të i rezikut Covidit, si pas mendimit tim. Pra, për derisa deri tash, populli Kosovës ishte i qet, edhe vetë vendosja ka qenë e qet, deri tash, pikërisht për hatër të pandemis, në mënyrë që mi bashku forcat, edhe me luftu mas mirin, ndonë se kjo qeveri ka qenë katastrofike sa i përket rezultateve të luftimit të pandemis. Kështu që, nëse në Bruxelles, shkon Abdulla Hoti, edhe që shenë shanjat e para, mundet me ngrit atje zajednicën, edhe mos me mbrojt pozicionin e Kosovës, duke thonë që ajo është e kontestume në kompetenca ekzekutive. Skot drejt, mundet me bani diçka t'il, zoti Gonjusa, nuk mundet me bani diçka t'il. Mundet. Se përshin një njerëzit si t'gatëshëm me trathu interesat e Kosovës, që nuk përshin një njerëzit si mbrojtës të interesave të Kosovës. Pse Abdulla Hoti qenë ka ma pak patriot që Albin Kurti? Qështu ke thonë për Isa Mustafën 2014, po e në shujti zajednicën e. Kush? Isa Mustafa. E në shkruti me piken të cilën ti po e laudonësët. Apo? Se ti pomenan që Isa Mustafa ka qenë në bashkëpunim me Gjykatën Kushtetuese? Jo, në bashkëpunim. Më intereson që a ka qitë në shkrimin. A e ka qitë bashkëpunimin në një dokument i cili thot... Si të ardhën Gjykata Kushtetuese, ato do të melon dërhejtë që kërëj ministri.